Ania italiane Libra e përdoru nga qeveria Gjorgja Melonit për të transferuar emigrantët në qendrat e diskutushme të ndalimit në Shqipëri, ndodhet aktualisht në lundrim me tete emigrantët dretë vendit balkanik, konfirmuan për efe burime në bort. Ania u natën e kaluar me destinacion Shqipërin dhe pritet të mborit e enten ose të plimten në varsit të kushteve të motit si pas të njëtave burime. Qeveria u thegjur nga Meloni po përdor këta anie për të plitur në det të hapur disa emigrantë, Burat të rritur dhe të shëndetshëm që vinë nga vendet të konsideruar atë sigurta dhe për t'i dërguar fillimisht në qendrën në shëngjinit dhe më pas në ato të gjadrit, si pas marveshje së në shkruar me Shqiprin. Herë e parë që Meloni e vuri në zbatim këtë strategi, ishte më 16 të torë, por i dështoj. Ania transportoj vetëm 16 emigran nga Egjipti dhe Bangladeshi, nga të cilët 4 duhet të ktheshin me njëherë në Itali për shkak si ishin të mitur ose të cënuashëm. Meloni insiston të vazhdojmë me këtë plan i cili në fillim kishtë në gjallur interes të math të partnerët e saj komunitar, por që tani po përbalet me kërcenimin nga vendimet e përseritura të disa gjukatave italiane. Të hënën, gjukate e Katanias, ashtu si ajo e Romës, anulloja resin e një egyptian i thonë burime duke mbajtur qëndrimin se Egypti nuk është një vendi sigurt dhe kështu duke kundërshtuar ligjin qeveritar, dërsa gjukate e Bolonjës ju drejtua drecis evropiane për të vlerësuar legitimitetin e këti protokolli për emigracionin.